Dua të ndaj sot me ju dy lajme. Lajmi I mirë është se organizatori çdo përpjekje për të penguar vullnetin e shkodranëve më 11 maj, Benet Beci, e ka kuptuar se e ka të kotë. Nuk mundet dhe nuk do ta lejojnë. Lajmi I keq është se për Benetin Vesi dilka me shpirtin. Ashtu si që erdhi, I marrë peng, kërkon sot të imponohet duke marrë peng një proces që është fillimi I fundit ti. Benet, kjo është direkt për ty. Bollmë. Hiq dorë se e ke bërë bashkinë si çerdhe partie. Rama ta ka gjetë zëvendësuesin pas datës 11. Mos ke iluzione. Dhe po të çon ti bësh shoqëri Erion Veliajt. Presioni që po ushtron ndaj administratës shtetërore, por edhe direkt ndaj komisionerëve Partisë Demokratike, janë përpolitjet e një regjimi që po shembet. Konkretisht, presioni ndaj dy komisionerëve tanë, Petrit Dyli dhe Fatmir Shabaj, nga Jozef Kulla, me titull drejtor I mirëmbajtjes së objekteve Bashkia Shkodër, dhe që nga sot bandit politik përbën shkelje ligjore dhe është dhunë politike. Ti dhe drejtori yt jeni tashmë të raportuar në misionet ndërkombëtare dhe do të kallëzoheni në SPAK për këtë krim zgjedhor. Sot mesazhi ynë është I qartë për çdo punonjës të ndershëm të këtij vendi. Mos hezitoni ta ndëshkoni një regjim që po shembet pa kthim. Askush nuk ka drejt t'ju shantazhojë për vendin tuaj të punës. Dhe pas 11 majit, kjo sjellje nuk do të harrohet dhe as tolerohet. Ne nuk e kemi betejën në administratën. Përkundrazi, ne do t'i mbrojmë pa asnjë me dyshje. Ne do ndërtojmë një qeverisje dhe një shtet të së drejtës që I respekton dhe jo që I përdor. Jo vetëm kaq, Benet, ti ke ndryshuar qendrat e votimit 291, 292, 293, nga shkolla Ndremjeta për te godina e zyrës punës. Ke ndryshuar qendrat e votimit 279, 279 fraksion 1, 280, 281, nga shkolla e ndërtimit Kol Hidromeno tek shkolla speciale 3 dhjetori. Dhe për këtë ti nuk ke informuar qytetarët. Pra pasaj, ke qëllimet pastra për të lënë pa informacion votuesit e Partisë Demokratike. Të dielën Shkodra do të flasë me zërin e saj të fortë e do t'i jap fund pushtetit që kërcënon.